Paresh, paresh. Faleminderit shumë. A ka pse mirë. Po mirë, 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 mirë. Gjyshja ma e forta. Hajde më së jo, he? Për hajt, për hajt. Hajr paç. Sot a Zoti run tonë. Amin. Edhe ty. Amin. Na jena me gjyshën këtu, do më thonë, gjyshja ardhë me nipin e vet, edhe ka desh me bo një video me kerrin tem të ri. Edhe me gjyshen, po dojna me bo video. Bukuresh, vazhdohi, Bukuresh ky, ky. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit gjyshe. A vazhdojna gjyshe? Për hajt, për hajt, jo, për hajt. Gjyshe, a guxojna me dho gaz pak? Pa, Pak.